Se anë gjithësore për rastin Çaushi, Zahir Beqiri, më ofruan 1 milion euro për bashkëpunim. Mocion vot besimi për Ivanovin, nesër komisionet dhe shqyrtoj argumentet e LSDM-s. Në Aldins priten drunjë me të madhe, banorët e shqetësuar kërkojnë ndërhyrje. Plazhit e Kura e Gurit i shkatruar, 8.7 milion denar ra në ujë. Projekt kundër krimit ekonomik në Kosovë, ndërkombëtarët, korrupsioni, kanceri i shoqërisë. Udhëheqësi i ri i talebanëve paralajmëron, do të vazhdoj lufta kundër armiqve. Festivali i ri Kufest marrin pjesë teatro nga Maqedonia e Kosova. 21 vjeçarja nga Struga refere futbollin në ligën e parë të Maqedonisë. Përshëndetje të nderuar shikues, po ndiqni magazinin informative 21 Live News. Në seancën gjyqësore për falsifikimin e letërnjoftimeve para trupit gjykues, sot folën të pandehurit Zahir dhe Imer Beqiri. Ata nxorën në pa fakte të reja ndërsa i mohuan akuzat. Madje Zahiri, i njohur si Çaushi, tha se ka marrë ofertë të majme që të bashkëpunoj me policinë dhe të pranoj akuzat. Ndërsa një zëri policit civil fshehurazi filmonte në seancë, reagoi pala mbrojtëse. Beqirajt akuzohen nga prokuria për fabrikimin e letërnjoftimeve. Gjykimi i rastit Çaushi u zhvillua me dyrë të mbyllura jashtë thirrzave të kamerave televizive siç e do rendi, por disa pjesëtar civil të policisë filluan të filmonin fshehurazi. Kjo gjë bëri që të reagoj pala mbrojtëse. Avokati Miroslav Vujic kërkoi nga trupi gjykues që të fshihet më njëherë materiali, kurse këta të fundit i legjitimuan pjesëtarët e policisë. Nga Këshilli Republikan i gjykatësve kanë reaguar se nuk duhet të ketë prani të policëve civil e aq më pak ata të filmojnë. Ndërka që avokati Vujic tha se kjo gjë është rreptësisht e ndaluar. A incident mund të them që është rezultati pa aftësisë së personave që punojnë aty. Megjithatë, është shqetësuese fakti që kjo ndodhi gjatë gjykimit, gjë e cila është e ndaluar rreptësisht. Ndërka që vazhdoi seanca dëgjimore ku para trupit gjykues të gjykatës themelore, sot folën të pandehurit Zahir dhe Imer Beqiri. Pas ditës së 18 dhjetorit të vitit të kaluar, kur policia bastisi shtëpitë e tyre, pikërisht pas 3 muajve derisa ishte në paraburgim të Idrizovës, Zahiri tha se përmes një telefonate nga Ibrahim Ibrahimi, zëvendës ministri i punës dhe politikës sociale, ka pranuar një propozim në formë shpërblimi material për të pranuar akuzën. Oferta sipas Zahirit ishte 1 milion euro i ofruar nga shtetasi iranian Michel Sirik, i dyshuar si agent i shërbimeve iraniane, i cili aktualisht jeton në Strumicë dhe siç thot Zahiri, i lidhur ngushtë me pushtetin aktual. Ofertuesi sipas të akuzuarit kërkonte që i pandehuri Zahir Beqiri të pranoj bashkëpunimin me Zoran Zaevin për materialet e përgjuara dhe për aferat e falsifikimit të letërnjoftimeve. Gjë të cilën Zahiri e ka mohuar, andaj thot se e kanë kërcënuar. Avokati Vujic theksoi se presioni tremujor ishte i madh që prej ngritjes nga mediat të çështjes së fabrikimit të letërnjoftimeve dhe pasaporteve që i vishet Çaushit. Andaj në paraqitjen e provave nga prokurorët, Miroslav Vujic tha se këto janë disa pajisje të thjeshta të librarive që mund të blihen kudo. Deneska, definitiv në mëzhëm ja da kajëm dhe ka cilat ata... Sot mund të them se gjitha jo komedi karën poshtë, nuk ka fabrikim, nuk pam as një pajisje të sofistikuar për përgaditjen e dokumenteve. Problemi është në faktin se kjo mund të ndodhë se cili prej nesh. Derisa nuk e pyesim vetën, e derisa nuk fillojmë të sillemi ashtu, ky shtet nuk do të mbërri i larkë. I pandehuri Zahir Beqiri dhe vëllau i tij Imeri thonë se kanë pasur kërkesa edhe nga Drejtoria për Siguri dhe Kundërzbulim që të pranojnë bashkëpunimin me Zaevin për aferat për çka akuzohen. Nga prokuroria publike mbajnë qëndrimin se të pandehurit duhet të gjykohen në bazë të akuzave për të cilat thonë se kanë prova të mjaftueshme. Gjykimi do të vazhdojë këtë hënë. Për të shtatën ditë me radhë administrata gjyqësore në të gjithë vendin po mban grevë. Grevistët janë të vendosur për të mos hequr dorë nga greva e përditshme deri në përmbushjen e kërkesës së tyre të vetme, që është rritja e pagave për 35% ose me të njëjtin ritëm siç është bërë rritja e pagës për gjykatësit dhe prokurorët publik. Po kalon java nga greva e punonjësve të administratës gjyqësore, të cilët kërkojnë rritjen e rrogëve, ndërsa vetëm në gjukatën Shkupi 1 nuk janë hedhur në grev. Në gjukatë po punohet vetëm në rastet të domosdoshme,
lëndë urgjente, lëshim të certifikatëve të huaj ose për punësime. Kryetari sindikatës së gjykatësve Shkupi 2 deklaroi se greva po zhvillohet sipas planit dhe kërkojnë të rritet për 35% pagët, pasi siç thon, të ardhurat e tyre janë në mesatare në shkallës së vendit. Edhe pas 7 ditëve nuk kemi asnjë zgjidhje. Greva zgjat tani më 8 ditë dhe nuk kemi asnjë përgjigje. As ndonjë propozim të takohemi dhe të na therrasin të bisedojmë. Për këto 8 ditë nuk ka asgjë. Tani në sindikatën e punëtorëve të administratës gjyqësore kemi mbledhje që të shohim se çfarë do të bëjmë më tutje. Edhe pastaj të gjitha media dhe gjykata do të jeni të informuar për atë se a do të bijem dakord. Ndërsa, institucionet po hedhin topin tek njëra tjetri. Ministria Drejtësisë për Televizionin 21 ka theksuar se kërkesët e pjestarve të administratës gjyqësore janë plotësuar dhe nuk e din arsyen e grevës, kurse këshilli gjyqësor fajin e shet tek ligji i sjellur me 31 dhjetor të vitit kaluar. Nga ana tjetër, nuk ka përgjigje nga Ministria e Financave ndaj thirrjeve të grevistëve për krimin e buxhetit për rritjen e pagave të tyre. Për herë të parë në historinë politike të Maqedonisë është ngritur procedurë për mocion votëbësim, gjithsesi për tërheqjen e kryetarit të shtetit. Partia opozitare LSDM dorëzoi nismë për tërheqjen e kreut të shtetit pas vendimit të tij për falje. Pas që BD-i pronësua se mbështet nismën, mbetet e hapur çështja se a do të jetë kjo procedurë e suksesshme, pas që janë të nevojshme edhe 82 vota të tjera për sjelljen e vendimit. Nesër do të përcaktohet përbërja komisionit i cili duhet të vlerësoj nismën e LSDM-s për mocion vetbesimi ndaj kryetarit Ivanov. Rregulloria parashen në afat prej 5 ditëve pas dorëzimit të nismës me propozim të komisionit për zgjedhje dhe emërim të formohet një komision i ri. Komisioni do të përbëhet prej 10 anëtarëve dhe një kryetari. Sipas disa burimeve të vëmëror të PMNE-s, përbërja e komisionit duhet të pasqyrojë parlamentin. Kjo sipas të njëjtave burime do të thotë se shumica e anëtarëve dhe kryetari i komisionit duhet të jenë nga radhët e vëmëror të PMNE-s. LSDM-ja mbetet me qëndrim se kërkesa për votbesim të Ivanovit duhet të pranohet. Ne deri në fund do të insistojmë se Ivanovi me vendimin e tij për faljen kriminale e përkeqësoi gjendjen politike në shtet. Nëse ka ndjesi minimale të përgjegjësisë, VMRO do PMNE-ja, atëherë ata duhen të votojnë për shkarkimin e Ivanovit. Këtë nismë e mbështetë edhe BDI. Ne, si që dini ju, ju bashkangjitem nismës së mëhershme të LSDM-s në lidhje me mocionin e votbesimit dhe qëndrojmë në atë se duhet të ketë procedurë adekuate, por se cili do tjetë rezultati, këtë do të na tregoj debati. Pas kushtetutës për ngrijen e procedurës për votbesim dhe kryetarit të shtetit është e nevojshme 2/3 e mazhorancës, edhe pse kanë mbështetjen e BDI-s, nga LSDM thonë se nisma mund të jetë pasuksesshme, sepse si pas tyre, nuk do arrin 2/3 e shumicës, VMRO të PMNE është kundër nismës. Mendoj se është e panevojshme kjo nismë, pasi që kryetari i shtetit, para së gjithash, po lufton për interesat e shtetit. Pasi që do të formohet komisioni për bërja e ti duhet të verifikohet në seancë parlamentare, që si pas të gjitha gjasëve do të mbahet të hënën. Pastaj, komisioni ka afat kohor prej 7 ditëve të dorëzojë raport në kuvend, ta njoftojë kryetarin dhe në seancë parlamentare të vendosët për kërkesën e mocionit për votbesim ndaj kreut të shtetit. Ivanovi është kryetari i parë i shtetit kundër të cilit është ngritur procedurë për votbesim, gjëgjësisht për tërheqjen e kreut të shtetit, për shkak të vendimit të tij për faljen e 56 funksionarëve dhe bashkëpunëtorëve të tyre, të cilët dyshohen për mashtrime në zgjedhje. Karo Komisari për Zgjerim Johannes Han sugjeron që të formohet një trup i veçantë nga komuniteti ndërkombëtar, i cili do të merret me listën zgjedhore në Maqedoni, me qëllim që të mos ketë dyshime rreth saj. Në një deklaratë për gazetarët ballkanik, siç transmeton Mia, Han porositi se situata në Maqedoni do të stabilizohet përmes pjesëmarrjes së të gjitha partive politike në kuvend dhe përmes punës së prokurisë publike speciale. E se do të merret me skandalin e përgjimeve, Han i bëri thirrje partitë në Maqedoni që të jenë të vetëdijshme se rrezikohet perspektiva euroatlantike e vendit.
Sot është dita 35 e protestave të shoqërisë civile në atë që quajnë revolucioni i larëm. Dal nga dal protestuesve kanë filluar të bashkohen edhe zyrtarët opozitar. Mbrëm kryetari Lidhje Social-Demokrate Zoran Zaev i shoqëruar nga bashkëpartiak të tij dhe të partive më të më vogla opozitare hodhi ngjyrë kundër ndërtesës së Ministrisë së Drejtësisë. Mbrëm në emisionin Klik Plus, kryetari i Lëvizjes Besa, Bilal Kasami, sqaroi idenë e ridefinimit të shtetit. Sipas tij, Maqedonisë i duhet përfundimisht një ridefinim për një të ardhme më të mirë. Kjo do të thonë terren vota se kryetari i Lëvizjes Besa, Bilal Kasami, mbrëm në emisionin Klik Plus, tha se përfundimisht Maqedonisë i duhet një ridefinim për një të ardhme më të mirë. Sipas tij, e kaluara negative është një mësim i mirë që siç ta të ulemi bashkë për ta ridefinuar këtë shtet. Ridefinimi nuk nënkupton vetëm që të ulen elitat politike, por të ulen të gjithë elitat shoqërore të dy popujve më të mëdha në Maqedoni, shqiptarëve dhe maqedonasve, duke pasur të gjithë këtë përvojë negative prapa nesh, të ulemi dhe të definojmë këtë shtet apo ridefinojmë këtë shtet si një shtet i barabartë i shqiptarëve dhe maqedonasve, dhe kjo do të jetë një garancë se më në emër të nacionalizmit nuk do të ketë keqpërdorim të financave publike apo keqpërdorim të pronës apo të mirave tona të përbashkët. Edhe analisti Smet Ramadani tha se tani është momenti i ridefinimit të Maqedonisë, sepse sipas tij tani është mundësia për të shfrytëzuar edhe prezencën e faktorit ndërkombëtar. Ai njëkohësisht tha se duhet pasur kujdes se kush do të jetë udhëheqës i kësaj ideje. Duhet pasur kujdes kush do të jenë bartës të asaj platforme, të atij koncepti, të atij program. Në qoftë se bartësit ose protagonistët janë njerëz të kapur, të inkriminuar, të korruptuar, ata nuk do të kenë mundësi asnjëherë, pra, që të bëjnë diçka më shumë për shqiptarët. Duke pyetur se si do të kthehet dinjiteti tek votuesit shqiptar, analisti Visar Ademi tha se agjenda kombëtare kërkon unifikim mes partive shqiptare jashtë parlamentare. Këto persona nuk kanë kapacitet të bashkohen, të flasin dhe të komunikojnë si parti opozitare. Atë çfarë lloj kapaciteti kanë këto njerëz, flasin për ridefinim dhe ribashkim dhe rifederat. Por analisti Alaidin Demiri tha se barazia është një nocion abstrakt. Sipas tij, barazia arrihet me parametra politike. Ajo barazi politike në shtetet multietnike ka emën mbi emën. Është federat, është konfederat, është decentralizim, është kantonizim dhe parametra tjera. Dhe këta komponenta asnjë parti politike nuk i ka pasur në program. Alaidin Demiri gjithashtu tha se dalja nga kriza në Maqedoni bëhet vetëm atëherë kur do të burgosën katër liderët e partive më të mëdha në vend. Paratet ndara për plazhet e Shkupit ranë në ujë. Plazhet tek ura e Gurit është tërësisht i shkatruar, ndërsa pak a shumë e ngjashme është gjendja edhe me plazhin te parku i qytetit. Për të dhja plazhet, qyteti i Shkupit ka ndarë 15 milion denar. Nga ana tjetër, autoritetet e qytetit sigurojnë se fushat sportive në plazhin tek parku i qytetit janë mjaft të vizituara. Plazhi i qytetit në bregun e majtë të Vardarit ndërmjet urës së Gurrit dhe urës Goce Dhëllqef është tërësisht e shkatruar. Tani në vend të plazhit planifikohen ndërtime të reja. Plazhi mbrapa parkut i qytetit është pranë shkatrimit. Qytetarët thonë se asnjëri asjetri nuk është dashur të ndërtohen, sepse vendi ku janë ndërtuar nuk është i përshtatshëm as për larje e as për turezitur. Po mene pogullem a budovashti në doanim. Si pas me, budalëllëk më të madhë nuk ka. Së pari, për të qenë plash qyteti, duhet që ujë të jeti pasta. Kune ishim të ri sigur ju, laheshim këtu. Ky është e plashi bungur. Plashi bëtë aty ku ka mundësi të freskohesh dhe të hysh në ujë pas rëzitjes. Ne, niko ka shnisme, përse të vala. Jo, kur nuk i kam vizituar, se kam gjesin se në lumi Vardar gjendem në plash. Më mirë dhe të ishte që kjo të jetë zonë për ecje, që të mund të bëjmë aktivitetet sportive. Nuk isha mendim pozitiv, asherën e parë dhe as tani. Mendimi im është se këto nuk janë të nevojshme. Kjo është vetëm shpenzimi parave në mënyrë jo adekuate. Jo, në këtë plazhën s'ki dhe asë nërësëm shkuem, se në punë jemi rregullisht. Kalojmë këto vejrës, kërimi të lirë, dalëmi shëtitmi.
Kryetari i qytetit të Shkupit Koce Trajanovski sot nuk dëshironte të përgjigjej në asnjë pyetje në lidhje me shkatrimin e plazhave, projekt për të cilin ai thoshte se do të jetë një vend për rekreacion, zbavitje dhe freskim gjatë ditëve të nxehta. Nga qyteti i Shkupit morën vetëm përgjigje me shkrim ku thuhet. Për realizimin e dy plazheve pranë Vardarit, plazhi 1 dhe ai i Urës së Gurit, qyteti i Shkupit ndau rreth 15 milion denar. Plazhi 1 punon me kapacitet të plot dhe paraqet vend të gjithnjë më të vizituar për sport, rekreacion dhe relaks për qytetarët e Shkupit gjatë periudhës verore, ndërsa plazhi pranë Urës së Gurit për shkak të punëve ndërtimore në zonën qendrore të qytetit për fat të keq u desh të mbyllej. Plazhi pranë parkut të qytetit është ndërtuar në vitin 2010, ndërsa një vit më vonë u ndërtua edhe plazhi pranë Urës së Gurit, i cili tani me vendim të qytetit të Shkupit pas 5 viteve u mbyll. Për këtë projekt janë dar 8.7 milion denar. Në një pjesë të lumit të Vardar kunda Saraj me Kondovën gjendet një deponi e jashtëligjshme e mbushur me mbeturina përfshirë dhe ato ndërtimore që qëndrojnë për disa vite me radhë në këtë zonë. Dhe kur lumi del nga shtrati, i merr me vete edhe mbeturinat. Higjiena komunale thotë se po përgatit një projekt për pastrimin e lumit Vardar në këto vendbanime. Hapsirat anash lumit Vardar në këto zona nuk përdoret vetëm për mbeturinat, por edhe për mbetjet e ndërtimeve, që zakonisht lihen rreth lumit dhe nuk hiqen me vite. Për shkak të rrjeshjeve intenzive, lumi Vardar përpaksa nuk doli nga shtrati në qendër të Shkupit. Para pak ditësh, kjo bëri që edhe bërllogu nga deponia ilegale në Kondovë dhe Saraj të merrej nga ujrat e lumeve. Qindra shishe plastike dhe mbeturina lëndruan mbi lum. Edhe në hyrje të liçenit të Tresës ka disa gërmalla me mbeturina. Si dhe anash lumi Treska ka deponi të egër ku grumbuj mbeturina shpesh e lien pranë lumit. Mu në këtë zonë takuam një banor që thot se era e keqe kontribon gjithandej dhe kjo shkakton problem për banorët që jetojnë afërsi të kësaj zone. Këto gjuple duhet më u pasrua. Era keqe po vjen. Jo, kur. Soli gjuhin që aty në ilon. Kush dhe kërkoje, kur kushe. Zëndimojnë për një, me i pasruaj, vera bjen. Ta sretë me shatitën. Ndërka që ga higjiena komunale informojnë se kanë marrë të gjitha masat për mbinëmbajtjen e lumit Vardar dhe Treska, me mjetjet funksionale që i posedon dhe angazhimin e të punësuarve. Në bashkëpunim me komunën Saraj jemi në fazën përfundimtare të kryerjes së studimit të fizibilitetit që do të përfshihet në projektin për riciklimin dhe menaxhimin e mbeturinave. Grumbullimi i mbeturinave transportohet në deponin Drisla, ndërsa shërbimet i kryen për çdo person fizik dhe juridik që figurojnë në territorin e komunës së Sarajit. TV21 gjiroi pamje nga mjetin transportues i cili mbledh mbeturina në përvendbanimet e komunës së Sarajit, duke kaluar afër mbeturinave që ishin afër rrugës, por nuk i mblodhi. Nga komuna e Sarajit nuk dha ndonjë përgjigje për këtë dukuri. E në pyet e fshatit Aldins të komunës së Sudniçanit po vërehet shtimi i prerjes së drunjve. Banorët e këtij fshati ankohen se drunjt po priten pa leje në prona private. Ata kërkojnë nga komuna që të ndërmerr masa për të paranaluar këtë dukuri. Anës rrugëve të fshatit Aldins shihen shumë drunjt të prera dhe të lëna për tokë, ka të grumbulluara dhe gati për të bartur, kurse tek disa lisa shihen shenjat e sharrës, por që vazhdojnë të jenë në këmbë. Nuk dihet edhe sa, në përpyje kanë gjetur shishe me benzin ose vaj të sharave të hedhura nga prerësit ilegal. Banorët thonë se këto prerje kryhen natën nga fshatar në bashkëpunim me policin e pyjeve. Tu në Aldins prejën drunt prej katonarve të pa përgjeshëm. Qëtash në venin ku më më të një shkun qindëmi, është veni jonë, pa e prejën për katonarve që e prejën, që kanë pa përgjeshëm katonarë, se nuk janë kretë njojtë. Vinë prejën natën, kur s'ka njerëz i prejën, edhe i bajnë, i transportojnë. Po jo legalja kjo e prejme, se prejet pa kontrol vetëm. Më thonë këto, ki malë këtu është 3-400 vjetë i vjetër, edhe i prejnë drunët, qish ku i venë ma kollaj për mi mojnë, për transportin ma letë që i vinë ative. Për me kalu këtu, vështë të më një rruga për me asit. Edhe atje poshtë ku është policie e maleve që një është, me konë që ato e kontrolojnë, nuk ka shonë me kalu drunët ilegalisht. Për në Shkup me Shkuve. Po ajo veç se bëhet bashkëpunim me ta edhe ka i kalojnë drut. Kjo për shafti një katastrofe madhe, pa përgjësi e madhe, sidomos e disa katonarve këtu, pa edhe e komunës është një përgjësi,
se nuk interesohet hiç për venin këtu, se kjo në komunën e Sëmnishonit, tash, për para sakon e Sëmnishonit, tash e komunën e Sëmnishonit, ama përgjithsi edhe kërkush nuk interesohet dhe. Nga komuna Sudeniçani theksojnë se nuk kanë kompetenca për mbrojtjen e pyjeve. Kryetari i komunës Azem Sadiku tha se kanë kërkuar nga ndërmarrja e pyjeve të Maqedonisë që prerja të bëhet e rrallë, sepse sipas autoriteteve lokale këto pyje paraqesin mushkëritë e Shkupit. Këtë ditë nuk kemi pas asnjë kërkesë apo reagim prej qytetarëve të fshatit Alldins, mirë po më herët prej vendbanimeve të ndryshme të tjera. Ka pas reagime se po prehen drojt dhe nuk po miren asni mas ndaj atyne. Ta shedini se pushteti lokal nuk ka asni ingerenc lidhur me pyjet, as me mbrojtjen e tyre, as me menaxhimin. Gjitha janë kompetencat ndërmarrjes publike pyjet e Maqedonisë. Në kohën kur ekipi Televizionin 21 ishte në fshatin Alldins, shërbimi që duhet të kontrolloj kamionot me drunj që i mbyllur, një mundësi kjo për kalimin e lirë të vjedhësve të drunjve. Nga policia e Pilltarisë hedhin poshtë akuzat se bashkëpunojnë me banorët, por theksojnë se për informata më të sakta do të informojnë ditëve në vijim. Ndërsa nga drejtoria e pyjeve të Maqedonisë nuk thyen ndonjë përgjigje në kërkesat tona lidhur me këto zhvillime. Kampi i refugjatëve në Idomeni është pothuajse i zbrazur sot, po zhvendosen edhe refugjatët e fundit nga ky kamp. Jo zyrtarisht, në Idomeni ka vetëm rreth 1.000 deri 1.500 refugjat, të cilët deri nesër me siguri do të zhvendosen në qendra tjera të refugjatëve. Të dhënat zyrtare të policisë greke tregojnë se në dy ditët e fundit nga kampi në Idomeni janë zhvendosur 3.037 persona. Ministri grek për emigracion Janis Muzalas deklaroi se Idomeni do të zbrazet dhe qeveria greke do të përkujdeset që ky kamp pas një kohe të shkurtër përsëri të funksionojë. Në Idomeni sot është duke u kontrolluar edhe hekurudha greke dhe nëse gjithçka është në rregull, pas një pauze 70 ditore nga Selaniku drejt Maqedonisë pritet të lëshohet treni i parë me mallra. Në lidhje me arsimin e integruar, sot u debatua në një panel ekspertësh dhe punonjës të arsimit. Ata e shikojnë segregacionin si shkaktar kryesor për mos realizimin e planeve për arsimin e integruar. Shkollimi integruar, gjendja dhe rreziqet ishte tema e debatit të sotëm i iniciuar nga Platforma për Multikulturë. Përfaqësues të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, si dhe profesor nga Universitetet të vendit, diskutuan rreth gjendjes aktuale të arsimit të integruar në Maqedoni. Profesori Petar Atanasov vënë në pikpyetje atë sa mund të bëhet arsimi integruar në Maqedoni. Mirë por nga ana tjetër, thot se duhet të nxiten politikanët të merren më seriozisht me jetën në Maqedoni, duke ndërtuar atë që i duhet popullit pra arsimin cilësor. Dali moshe? A mund të ndërtohet shkollimi integruar në shoqëri të dezintegruar, në shoqëri ku mbizotron varfëria, në shoqëri ku ka ndarje të shkollimit, në shoqëri ku vlerët kryesore janë korrupsioni dhe krimi? Farihi Seni, përfaqësues i Platformës për Multikulturë, thekson se ka problem që pengon zhvillimin e arsimit të integruar ashtu siç duhet në vendin tonë. Sfida kryesore dhe problemi kryesor që është me arsimin integruar është segregacioni që ekziston nëpër kryesisht nëpër shkollat e mesme, ku faktikisht ne në vend se të promovojmë arsimin e integruar, ne jemi të promovojmë momentalisht segregacionin. Nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës thonë se duhet që të zhvillohen më shumë projekte të përbashkëta, të cilat kryesisht i inicion vetë ministria, në mënyrë që të zbatohet Platforma për Multikulturë. Kjo platformë është formuar në kurniza të projektit për krahje për demokracinë në Maqedoninë multietnike. Në çdo shkollë fillore dhe të mesme ekziston tashmë një ekip për integrim ndëretnik, që është i detyruar për t'i planifikuar, analizuar dhe t'i vënë në program vjetor aktivitetet që janë të lidhura me integrimin ndëretnik. Platforma për shkollim të integruar është sjell tashmë 6 vjet dhe synon promovimin e multikulturës në Maqedoni, mes tjerash edhe përmirësimin e gjendjes së problemeve ndëretnike në shkolla. Pasi që, sipas Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, ky është segmenti kryesor që kërkon vëmendje. Megjithatë, deri tani nuk ka të dhëna në qoftë se në ndonjë shkollë të vendit aplikohet modeli për arsim të integruar. Kryetari i Bankës NLB Antonio Argir prezantoi dy shërbime të reja për klientët si NLBM Click
dhe cash-in funksionalitete në bankomatet e bankës. Si pasi me implementimin e këtyre dy shërbimeve të reja, banka NLB e vazhdon në reputacionin e saj si pararendës në sferën e digitalizimit të bankave në Maqedoni. Aplikacionet e reja klienteve u mundësojnë të kryejnë të gjitha transakcionet bankare në çdo kohë dhe në çdo vend pa vizituar bankën. Krahas kësaj risie, nga banka NLB është edhe implementimi i funksionaliteteve të reja në bankomate për pagesa me para të gatshme për persona fizik dhe juridik. Për 5 net, gjithësisht nga 25 deri më 30 maj, Teatri Ultra i Kumanovës do të jetë organizatori edicionit të parë të festivalit të teatrove Kufest. Në këtë festival, që për herë të parë fillon si vjet, marrin pjesë teatro nga Maqedonia dhe Kosova. Në skenën e teatrit të Kumanovës do të ngjiten 5 teatro të ndryshme shqiptare nga Kosova dhe vendi. Festivali u hap mbrëm nga trupa e teatrit Ultra nga Kumanova me shfaqjen Qeni i Baskervilleve, të autorit Arthur Conan Doyle. Ndërsa pjesa vjen me regji të Qazmedin Nuredinit, i cili në të njëjtën kohë është edhe drejtor i Kufestit. Ndjehem shumë i gëzuar. Pikëpara se mbarom një punë, domethënë një punë që kemi ideu shumë më herët, kemi punuar domethënë 2 muaj kemi punuar punë të mundimshme kemi bërë dhe më në fund u pa suksesi, po. Edhe vet reagimet e publikut edhe gjithë ajo ishte domethënë një kënaqësi shumë e madhe. Behexhudin Shahapi, sekretar shtetëror në Ministrinë e Kulturës, shpreson që ky festival të bëhet tradicional, sepse siç thotë, qytetarët e Kumanovës e meritojnë ta kenë për çdo vit, edhe të shohin shfaqje të ndryshme ndërkombëtare. Sonte ne edhe njëherë si Ardashës para së gjithashu dëshmuam se Kumanova meriton një festival të teatrit Shqip, ku Festin dhe Kumanova me këtë festival do të futet në korpusin e festivalve jo vetëm në Maqedoni, por mbar komtar. Dhe në këtë drejtim jemi shumë të entuziasmuar sonte nga puna, nga cilësia, nga kualiteti i teatrit, dramës në Kumanov dhe punëtorve të teatrit, dhe shpresoj se për një kohë të shkurt ky festival do të bëhet tradicional. Kufes do të mbyllet me 30 maj me shfaqen Një burr mes dy grash e Teatrit Kombëtar të Kosovës. Shfaqet për të gjithë adhuruesit e teatrit jepen falas. Festivali ndau mirënjohje mesjerëve televizionit 21 si sponsor medial i këtij evenimenti. Një 21 vjeçare nga Struga është arbitre e ligës së parë të futbollit në Maqedoni. Bëhet fjalë për Besa Leshin, e cila ka gati 3 vite që merret me këtë profesion. Ky mjetet është një profesion i vështirë që rrallë ushtrojnë femrat. Referia e re thotë se angazhimi i saj ka qenë një rastësi për të, ndërsa flet për vështirësit që ka hasur gjatë kësaj pune. Kjo është Besa Leshi nga Struga, që e vogël kishte në zemër sportin, por tani sporti është pjesë e jetës së saj. Besa është vetëm 21 vjeçë, por ka gati 3 vjet që është referi i ligës së parë në Maqedoni. Ajo thotë se këtë profesion e bën me gjithë qef dhe se ndihet krenare që një teren të ashpër me meshkuj, ajo përfaqëson gjinin femrore. Është një rastësi e bukur dhe besoj që një rastësi e tillë nuk besoj dhe nuk dua që dikur të më prishet dhe të stagnoj në këtu ku jam. Por dua të mbetë një ndër arsyet një rastësi më e bukur në jetën tim që ka ndodhur. Dhe kështu dhe i cekit gjithmonë. Në këtë ambient që e njohim për ashpërsin e zhvillimit të sportit, ajo ka hasur edhe në probleme gjatë referimit të ndeshjeve. Por pavarësisht kësaj, Besa përsëri mendon se femrat kanë vend në futbol. Por më vjen keq mua se një popull joni mos kemi kaq kulturë, sidomos ndaj gjinisë femërore, duhet të ndjen të tjerët krenar që femrat shqiptare kyçen në sportin në pjesën e referimit, dhe është pjesa e vetme që mund ta mbrojnë futbollin në Maqedoni, por edhe në botë. Si referi futbolli, Besa ka një synim dhe ëndër, që një ditë të referoj një ndeshje në ligën e njohur spanjolle. Synimet, s'mund të nisë synimet si gjithë të tjerët, kjo, por veç mund të them që synimi im është një El Clasico. Besa është student e vitit të tretë në Fakultetin e Kulturës Fizike në Universitetin e Tetovës. Ajo thekson se trajnimet fizike në fakultet e ndihmojnë atë edhe më shumë që të qëndrojë në formë. E përfund,
Ajo bëri thirrje të gjitha femrave sportdashëse që të mos hezitojnë, t'i lënë me një anë paragjykimet dhe të bëhen pjesë aktive e çfarëdo lloj sporti. Femrat të kyçen më tepër në pjesën e futbollit, pjesën e referimit. Dhe ishte një kënaqësi më e bukur nëse tre femra referojnë ndeshje futbolli meshkuj. Seancë gjithësore për rastin Çaushi, Zahir Beqiri, më ofruan 1 milion euro për bashkëpunim. Mocion vot besimi për Ivanovin, nesër komisioni do të shqyrtoj argumentet e LSDM-s. Në Aldins priten drunjë me të madhe, banorët e shqetësuar kërkojnë ndërhyrje. Plazhit e Kura e Gurit i shkatruar, 8.7 milion denar ra në ujë. Sot magazinin informative 21 Live News, pas pak në emisionet e të muda do të mund të ndiqni intervistën me Stefan Bogoev nga LSDM. Shikim të kaq.